seancat plenare ka një rregullore e cila nuk ka vetëm një nen, që dënon gjithmonë vetëm deputetët e opozicës. Ju keni gjitha pushtetet, s'keni vetëm super maggiorancat marrë ashtu si që keni marrë. Ju keni gjithë institucionet e pavarura, keni drejtsinë, keni parat, keni bankat, i keni gjitha, jeni gjithë investitor strategjik. Është e mira që të mash në rregull në këtë nëse mund quhet parlament, që për mua e ka humbur misionin që në krijimin e tij, që të shohish të gjitha nenet e rregullores. Nuk është normale dhe nuk ka ndodhur kurrë që një nan e 2 fëmijëve, fëmijë të cilës janë kërcënuar nga bandat gjatë fushatës elektorale të fyhen me një fjalor aq vulgar sa as në shpellat e mafjes nuk përdoren sepse ato kanë një kod. Nuk ka ndodhur kurrë në parlamentin e Shqipërisë që një mam tjetër e re me 2 fëmijë të vegjël të kërcënohet gjatë salës plenare e ti thuhet që do të tregoj unë ty. Nuk ka ndodhur kurrë që deputeti të provokoj midhimjen e vrasjes së 4 dëshmorëve të demokracisë. Nuk ka ndodhur kurrë që të provokosh dhimbjen, jo thjesht të 4 familjeve, por të një qyteti dhe të një shoqërie dhe një gjaku që është vendosur në bazën e një sistemi që ne do ta ndërtonim me të metat e të mirat në 3 dekada të ardhshme. Por kur një burr provokon mi dekorin dhe merret vetëm me gra, ka vetëm një shprehje për te. Merre zoti kryetar. Ka për zhelësh e zjarre jashtë.